Ardhjemi pjesë monologut për çështën e Rahmetit. Duhet na kthehet shumë po. Po, sa duhet shfrytëzohet muaj i shejt Ramazanit për falje. Ne jemi njerëz. Unë e parë pjesën e monologut dhe pas thash në iftar zakonisht kur shtrohen iftarët, iftari i parë është i dhimbshëm për ne, për njerëz që nuk i kanë prind. Kujtohen njerëz që nuk janë. Por më shumë në iftarin e dytë më shumë dhimbti me njerëz që fatkeqësisht nuk komunikojnë. Me të vdekurin e din, që një selam, një mesaj, një lutje. Për gjallë, sa du të shvizohet këmu i shajt e Ramazanit, për ditë që përveç simbolikës, islami, fatmirësisht, koza gërshetotë në disa tradita tonat e lashta, që është i sëdit shme, për kjo gërshetot, dashti me pranu, se pranu më kjo është realiteti. Te sofra, e pashë që është një dëmshuri, me noa vetë konë një thirë, za 30 ditëshit, e bona një list, fatkeqësisht thosë një 12 vetëm dulën që për qene shumë dhe kësia, ose mora shemde, rita pak nurin, për e mora shemde, për me neutralizu. Shumë i kese. Shumë, sinqeresht, për e vlerëse këtë reflektim që e ke bo, edhe kjo është e domozërën për gjithëve neve. Ne nëse e synojmë falje në Ramazan, që Zotë në falje neve, ajo falje kalon për mes faljes në njëri tjetit. Muhammedin Alisam në kam suar duke thënë, kush nuk më shiran, nuk më shirohet. Që i bje, kush nuk i ap, nuk i ipet. Kush nuk fal, nuk falet. Prandaj, ja kanë përshku një gjendje të një gruaje, Muhammed Alisam duke thënë se është një grua agjeran vazhdimisht dhe falet natën vazhdimisht. Po e ka një të metë, e ka një problem. Ishtë qëtësën kojshit e saj, pëqinët e saj, shënrat për gjuhë e saj. Muhammed së më tha, ajo është në zjarë. Do më, pëse nuk mundesh me qenë kaq do më, në shpërputhje. Është e domosdoshme që adhurimi ndaj Zotit me të bëhet mirë me njerëz. Dhe e kundërta, ajo që është mirë me njerëz, s'ka qëre pa konë mirë me Zotin. Për shkak se ajo që e ka shtu me konë mirë me njerëz, qështë nuk e shtu me konë mirë me kryus e njerëzve. Kërë që ne kërkojmë një loj homogenizimi të vertikales dhe horizontales, jo shpërputhje. Prandaj edhe udhëzimet fetare janë në këtë frymë. Fal, dash me ta fal. Fal, dash me ta fal. Nëse më lanëve shpejt, du më thonë një shambull, në kohë në Muhammed Alisam, ka ndonë një fushat egrë kundër familjes e ti. Ka pas njërë keqa dashtët në atë kohë, që ka ndosh me një losë figurën e ti e kësë më ratë, dhe kanë nëzit disa, du më thonë, shpifje, ka shi familjes ti. Dhe, kur ka përru dhe tëra, sëqaru se këtë në regull, du më thonë, Ebu Bekri, du më thonë, baba i grusë, pejgamberit Aishës, ka pas një kushere që është përfshi në fushat, kundër qikës e Ebu Bekrit, ndërso këj ka një mu vazhdimisht. Edhe ka thonë, unë e mos një majty, kuptim të asaj, ti me kom pjesë e kësaj, pjesë e kom prit. Zotin nuk e lanë këtë qëndrim. I tha, mos të ndali në dorën bëmirësit. Falni. Shika, mos të ndali në dorën. Fal e te i kala, me qëfar motive? A ke dërshime të farë Allah o ty? E Ebu Bekrit tha, po, Zot, kam dërshirë. Shkaj të filinë, tha, psa dhe tu që, pra vërdum shkrimi e qena, thonë. Kjo është bukuria e islamit. Nuk lejan që njeriu, domthonë, të shpërfaqë dhe të dominojë inatet, egot. Kërkon falje. Ose fal, për shkak se din se akti më i guximshëm i njerëzit është me kërku faljen. Por akti më i guximshëm se me kërku është me ia fal dikujt. Për shkak se ai ka binë